Rikthimi, rikthimi në trasotim të drejt për drejt, miqtë dashur, në këtë 27 korrik do të flasim për një nga zbulimet më të rëndësishme. Sigurisht këto kohë ka shumë njerëz në rrjete sociale e nxjerrin këdo shqiptar nga De Niro te Al Pacino te i nxjerrin gjithë shqiptar. Në Lin kanë bërë një zbulim gente që e vendos Linin fshatin e parë të banuar në Europë për nga vjetërsia. 8.000 e kusur vjeçar, 8.500 vjeçar. Linja. Linja, o linja. Linja, o linja, si tu tal. Si tu tal, linja doli një nga vënd banimet më të vjetra të vërtetuara. Që tani e tu të dëshkë. E, ke fillu të marrë shu morfologi mumje. Por jo, jo. Tu tan ka mumje. Êshtë një shaka. Qa shaka, një më dy shaka dhe a unë? Tësë. Kute, në Linë do shkosh pa tjetër. Me gjitha të mishtë dashur, pasha ka, jemi absolutisht të lumtur për këtë zbulim, por krenarin duhet të ndajmë me personin që qëndron pas këti zbulimi, është zoti Adrian Anastasi, arkeolog në New York, besoj duhet jetë në këto momente, në një nga momentet më të bukra tjetës vetë. Zoti Anastasi, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, mirë dita, i thejmë i këtej, kemi njësur që më gjasht, për shëndetjet e dyve. Falinderit. Se cati i bi shkurt. Jo, Adriane ka emri, Anastasi kam bi emri. Nuk shkurtohet në bi emri. Tashi, me gjitha të, zotin Anastasi, letë të qëndrojmë pak të projekti juaj që keni drejtuar, do më thënë, në Linë 3. E treta e vërteta i bje, qëfar keni zbuluar konkretisht në Linë dhe mbi gjitha qëfar rëndësie ka për historin dhe pozicionin e Shqipëris në raport me Europën? Dhe pse e zbuluat njëri? Po qëpatët e? Qëpatët. Atere, është një zbulim vërtet zbulimi mirë, me shumë rëndësi, sidomos në pikpamje arkeologike, skencore. Domlinit bëjt dy korrigjimet vogla, jemi 7800 vjetë për para, jo 8500. 7800? 7800. Oke. Nuk besë se do ankohet në një nga themelusit fillestar për këtë lapsus 700 vjeçar. Edhe unë ashtu besoj, më te për të qëndrojmë kësaj linjës temi arkeologike. Ideja është që ne kemi marë, është një punë e përbashkët me kolegët zviceran, është një bashkëpunim vërtet shumë i mirë, ku jemi përpjekur të fokusohemi në datimet absolute të cilat janë të rëndësishme në prehistori, në arkeologi. Kështu që nga gjithë këto kampione që kemi marë, ka rezultuar tre, themi, grupe datimesh, të cilat më i hershmi është 7800, tjetëri është diku grupim i 7500, dhe i tjetëri që shkon 7200 deri në 7000. Përse i thash këto të tre grupe datimesh? Për faktin se gjithë siti arkeologjik shkon me një sipërfaqe shumë të madhe. Jemi gati 35.000 metrë katror, dhe nuk duhet imaginuar si, themi, që në gjithë këtë sipërfaqe, në të njëtën kohë ka qenë i banuar. Jemi duke folur për një sipërfaqe e cila në gati 8 shekuj, pra në këto tre grupe datimesh që kemi bërë, është dërtuar vazhdimisht. Dhe është më i vjetri në Europë si tipologi, pra si vëndbanim në palafite, jo në përgjithësi të gjitha vëndbanime. Një sekundari, se kemi vënd një bastë të zoti Anastasi në redaksi, me 50.000 lekë të reja, është palafit apo palasit? Palafit. Me fë, si Flavio. Ose si Flavio. Si fitore, bëj gati legët të regjia. Si fitore, si flamur. Pse gjithmonë Flavio më kotë? Po unë merë me bastet jashtëlishme. Ndërko, zotin Anastasi, të një përtej këtyre intermezove të vogla. E para njerë, qëfar do të thotë për ju personalisht, sigurisht dhe për arkeologjinë shqiptare, ky zbulim, po mbi gjithë edhe në raport me kolegët tuaj, se besoj keni qenë vetëm, do këtë pasur dhe grupe ndërkombëtare kërkimin. Pa diskutim ne jemi grupi madh, unë këtu dua, do thënë, flasë në emër të grupit, nuk bitë flasë si Adrian, pasi i tillë është edhe bashkëpunimi dhe niveli i bashkëpunimit që duhet theksuar. Është shumë i rëndësishëm dhe jemi gjithë të lumtur për faktin se të paktën derisa të dalë një vëndbanim më i vjetër se ky, i bie të flasim për gjenezë. Pra, do thënë, ne në këtë moment, pra me këtë datim, kemi prova, themi, arkeologike, që përse jo mundet të ketë njësur për erë të parë në Linë,
ndërtimi i vendbanimeve mbi palafite ose mbi pilota apo trungje druri. Absolutisht. Dhe kjo është e rëndësishme për të kuptuar, qofse vërtet këtu është gjeneza dhe pastaj është kopjuar në ndërtimet e tjera me kalimin e kohës. Apo mund të jenë përhapur dhe të kenë kolonitë e tyre. Do të thënë, ky është sensi, jo në kuptimin që është vjedhur copyright. Absolutisht. Përse, do të thënë, po të marrim dhe të shikojmë vendbanimet në tokë, sigurisht që jemi duke folur për një vendbanim në pikpamjen e arkitekturës, pra të impenjimit, të lodhjes, të shtikjes të këti loj ndërtimi, është më kompleks, është më i vështirë. Absolutisht. Pse këta zgjodhën të bënin këtë loj ndërtimi? E bën se ishin të detyruar nga diçka më madhore, apo e bën si një rritje të nivelit të tyre? Pra është një tregues i një avancimi që kishte ajo shoqëri? E sakt, do më thë mund tjetë edhe e tjilë. Pra një sekundë, zote Anastasi, nëse ne themi që para 8.000 vjetësh banorët pogradecarët e linit, a kishin zotroni një teknologji ndërtimi dhe banimi të lojt palafit që edhe sot është e komplikuar dhe e kushtueshme në 2023-in, a mund themi që si vend banim zona e linit, liqeni orit, mund të datoj edhe shumë më përpara në një teknologji më thjesht apo në nivel homo sapiens si rudimentar? Po ka, shëmbulli më i afërt edhe që është edhe më i vjetër se ky ndërtime në tokë, janë është siti arkeologjik i Rajcës, i cili është studuar dhe zbuluar nga profesori Lirian Gjipali, i cili është dhe pjesë e projektit dhe merret me studimin e qeramikës prehistorike. Kam një pyetje jo të fundit, por duhet ta bëj patjetër, zotin Anastasi. I gjithë komuniteti shkencor shqiptar është në një moment turbullire. A ishte kjo kënga e mjelmës e karrierës shkencëtarëve shqiptar, veçanërisht në këto ditë mbyllje institucionesh dhe kalime kompetencash dhe çuditësh pensionistësh? Dhe kënga e mjelmës është kënga më e bukur e mjelmës para se të vdes. It's you like a siren in the lake. E vërtet është. Ishte kështu zoti Anastasia apo jo? Jo, nuk besoj të jetë e tillë. Instituti i Arkeologjisë ka 30 e ca projekte. Ja, ata e shkrin, ata harrohet i po. Abako. E shkrin arbonologjin. Nuk është ashtu. Okej. Ne shpresojmë mos jetë ashtu. Ideja është që instituti është duke vazhduar normalisht projektet e veta me rezultate, me suksese. Janë projektet të cilat janë në bashkëpunim me institucione prestigjioze të Europës, të botës, por janë dhe projekte të vetë institutit të arkeologjisë. Instituti Arkeologjisë shpeti këtë vit feston 75 vjetorin e arkeologjisë shqiptare, kështu që jemi duke folur për një institucioni cili është i kolauduar në kohë dhe unë nuk besoj që do kemi zgjidhje të nivelit drastik. Me gjitha të është një opinioni im, si me thanë, nuk e di pastaj vazhdimësin. Me Gjinushin qarë nuk pretër e po, ha? Si se nuk e kuptova. Me Gjinushin qarë nuk pretër, kjo është një histori që ju takon juve. Ama, një histori që ju takon juve, zote Anastasi, është, a prisnit që të kishte një reagim më entuziast nga mediat dhe nga rrjetet sociale shqiptare që të tregojnë patriotizëm entuziast në momente të çuditshme dhe jo atëherë kur kemi një zbulim prov të certifikuar fakt shkencor dhe të pamohushëm si ky? Tashti, përveç... Flas në nivel personal kjo pyetje. Okej, përveç disa gjërave të vogla të cilat lidhen me opinionin e gjithë se cilit dhe besoj të gjithë e dim në rrjetet sociale se cili ka të nivelin e vetë të gjykimit, nuk ka asnjë lloj problemi, unë mendoj që nuk e shikoj si një munges vëmëndje, për kundra zi unë e shikoj që ka shpërthyër nga mediat, nga rritet sociale si një fest komtare, gjë që për mendimin tim nuk shofim që na mungon gjë, përsa i përket anës mediatike apo temi për cilje së lajmit në të gjitha formatet. Dakor, të letë qoftë kështu. Do t'jeni sërisht në lina, po tani më ja keni vënë syrin në i vendbanimi tjetër, zotin Anastasi? Janë të dyja, edhe vendbanimeve tjere e u kemi vënë syrin. Mos e zhvulloni gjitha, deri ca muluar.
Po, mbi të gjitha do kthehemi e sigurt vitin tjetër, ndërkohë që me kolegët zviceran, kur kemi diskutuar mbi perspektivën e këtij vendbanimi, pra flas në nivelin e studimit, besoj që janë edhe një 20-30 vjet të tjera që të kuptojmë realisht në pikpamje shkencore gjithë kompleksitetin e këtij siti arkeologjik, kaq të rëndësishëm. E kuptoj. Zotë Nasasi, ju faleminderit shumë për kohën tuaj sot dhe për punën që keni bërë. Ju përshëndesim. Ishte kënaqësi, ju përshëndes. Gjithë të mirat, më rupafshin. E përshëndesim Adriana Anastasi, në miq të dashur, arkeolog në New York. Është si puna jonë, po ne mbytemi me ato që pimë. Nga më kohë jam mbytur. Ashtu i mbysim likështimet tona. Por, pini në rakik të atlinit para 8.000 vjetës. Ua, oj të pirë, oj të pirë. Oj të pirë, dhe. Verë, si do mos. Verë? Aty ka dalë, nga lini ka dalë, koka që kanë. Koka që ka po që ka në, ku këtë jeshtë të nesmen, do dhe tre ditë tjera, jala. Në që jemi të nesëm, jam ishte dashur, do t'jemi dhe nesëm në transmitim të drejtë për drejtë, se sigurisht nuk mund t'jemi këtu për t'paj lullin si bëhet kryetar. Me 29 keni lullin, ne e mbyllim nesëm në 7.00, deri atere pa që një ditë të mbarë, kujdes vullën. Tungë.